Bisedimet me Sindikatës Arsimit Shkencës dhe Kulturës dhe Ministrisë Arsimit dhe Shkencës do të vazhdojnë dhe për 10 ditë të tjera. Në takimin e fundi që unë bajtë të djelën në raundin e 10 ditë të shqitë të parë me Sindikatës Arsimit Shkencës dhe Kulturës dhe Ministrisë Arsimit dhe Shkencës nuk u arrit marveshje për pagat në arsim, por u vendos që bisedimeve të ju japin edhe 10 ditë koshtes. Në 10 ditë shenë do të duhet të caktojt përqindja për harmonizimin e pagave të të punësuarve në veprimtarin e rësimit filor dhe të mesam por dhe të definohen afatet kohore për në e marveshqjeve të reja kolektive. Për ndryshe Sashku mbajti grevë prej një mbëdhjet të deri në 28 prill, gjithsej 4 mbëdhjet të ditë pune, për mes së cilës kërkoj rritja e, e pagave prej 8 mbëdhjet pik 3% edhe në shkrymi kolektive. Pas tirjes dhe akuzave të vazhdueshme me midis sindikatës dhe qeveris, u vendos që greva të ndërpritet dhe në ndërko negociatat të vazhdojnë me ndërmjetësues. Për ndërmjetësues u caktua Ministria e Punës dhe Polis politikës sociale. Gjatë grevës nga pushteti, thonin se të punësuarve në arsim nuk do t'ju jepen pagat, por vetëm do t'ju paguhen kontributet, po ashtu patën thënë që orët e humburat të në nëzënësve do të duhet të zëvencojnë, por viti shkolor të përmbyllet në ko. Deri tani, edhe për kunder pezullimit të grevës dhe nisjes të procesit edukativo arsimor, këto gjëra kanë betur të pakonkretizuara.